në rast se Ballkani arrin që të kalojë fazën e grupeve të Ligës së Konferencës Evropiane, dim që edhe përfitimet financiare do të jenë bindshëm më të mëdha, cilat përgjithsisht do të ishin edhe shifrat, se kem qef na shqiptarët pak me po, ditë me ashti lopësi që të aspektin monetar. Po tash varet edhe prej rezultateve që do të arrijë Ballkani në fazën e grupeve. Në rast të një fitore, 500 euro është shuma që sigurohet për klubin, barazimi siguron 166 euro. Pra, do të varet pavarësisht ndoshta edhe rezultateve, dikun rreth 5-6 milion euro do të jetë ajo shuma që do të prek Ballkani edhe nëse nuk arrin të kualifikohet. Mirë po, në rast kualifikimi, çdo fitore, çdo rezultat tjetër do të sjellë shuma të mëdha të parave. Pa e harru pastaj ato potencialisht bonuset, shitja e lojtarëve dhe ndoshta edhe vazhdimësia që kjo skuadër do të arrijë në fazën eliminimit në rast të kualifikimit. Sa do ndikojnë gjithë këto tyra për me stabilizu Ballkanin edhe për vitet e ardhshme? Janë dy vite, pra edhe vitin e kaluar edhe në këtë aktual, respektive sezonet, që Ballkani po merë pjesë në këto gara dhe ka bëndë shumë edhe përfitime financiare. Sa ndikojnë këto edhe për vitet në vim? Një thanje popullore thotë është vështirë me bo milionin e parë, pastaj për milionet atje është shumë aletë. Pra ka qenë shumë vështirë për Ballkanin edicionin e kalum me i menaxhu gjithë këto fitime, po besoj që tashmë ka një përvoj se si ti shpenzoj, normalisht duhet të krijon kushte, ndoshta edhe më të mira, edhe edicionin e kalum, edhe këtë edicion besoj që do të aktivizohen bonuse varësisht rezultateve që kërkohen nga kryesia. Po besoj që është mirë me punu me gjeneratat të reja. Kjo kishë me qenë ndoshta investimi më i madh, jo vetëm për Ballkanin, mirë, por për çdo skuadër, sidomos të futbollin kosovar, nga se ka shumë talent dhe pikërisht këta talent janë ata që e mundsojnë kualifikimin në këto nivele. Pra investimi në, ta themi, akademin apo gjeneratat të reja të Ballkanit, e pse jo edhe merkatu. Merkatu është shumë rëndësishme për çdo ndryshim që do të mund të ndodhë nga sezoni në sezon për çdo skuadër. Aktualisht Ballkani me paraqitjet më të vërtet po na bën krenar gjithë futbollin kosovar, ka qenë një rrugtim shumë i suksesshëm, duke marrë parasysh prej fillimit, pra raundit të parë kualifikues në Ligën e Kampioneve, pavarësisht asaj humbje në Bullgari ndaj Ludogorecit. Mund të themi që ka qenë e suksesshme fitore në shtëpi, për shkak se e ka thyrë një tabu që Ballkani me arrit me fitu edhe ndaj skuadrave që kanë shumë përvojë dhe që kanë shumë kualitet dhe buxhet shumë të madh. Edhe këtë po shohim që ajo fitore ndoshta ka ndikuar shumë pozitivisht që tashmë edhe skuadrat si Dinamo Zagrebi, Astana në këtë rast edhe Viktoria Plzeň sa ardhë të udhtojnë sidomos në Fadil Vokri, të ndjejnë një lloj respekti shumë më të madh për skuadrën e Ballkanit, nga se historia e tregon këtë. Kualifikimet për konferenci kanë qenë shumë suksesshme, edhe faza e grupeve ky edicion po duket të jetë shumë më i suksesshëm, edhe pse ka pasur ndoshta dyshime për shkak të disa largimeve cilësore që